Merrni shënim shokë gjyqtarë për këtë akt barbar të kryer nga ky bandit, kini parasysh britmat e fëmijëve që mbetën pa babë, hidhërimin e nënave që ky kriminel i la pa djalë. Për veprimtarinë kriminale të të pandehurve flasin dëshmitarët. Çfarë dini rreth të pandehurit Hamit Matjani? Në 47-ën, në mars, më ka vra djalin, djali qe në arë, para dreke, të vinte shtëpi, i doli para, e vrau. U mblodhëm me shpejt vojta atje, kush vrau më birë, më vrau Hamit Matjani, ai ka këtyrë me leli nënë. I ka bone shumë më tjerash, e në unë djalin e kom falë partisë, e në djalin tjetër i kom e kom falë partisë, e në familjen teme të gjitha, në trupin tem kishte vrarë këpo partisë e kom falë, të rroj partia me udhëheqësin krye.